Ish-kryeministri Sali Berisha deklaroi këtë të shtunë se nga rritja e çmimeve, çdo shqiptar ka humbur një rrogë më shumë vetëm me ushqime vitin e kaluar. Berisha nga Këlcyrë, ku prezantoi kandidatin Arjan Kasaj, deklaroi se Rama në 10 vite mendoi vetëm për pasurinë dhe pushtetin e tij. Edi Rama nisi karrierën e tij si kryeministër pas një akuze në një raport ndërkombëtar se ka të fshehura në llogarit offshore 200 milion euro. Në njëri nga ju mund të mendoj se ai që ka vendosë 200 milion nuk i shkon mendja për të tjera. Ju garantoj se ai që mendon shtu e ka gabim. Ai nuk mendon gjë tjetër vetëm si të vjedh 200 të tjera. Lidhur me vendosjen e Ilir Metës në fletën e votimit, Berisha tha se kjo tregoi tmerrin që Rama ka ndaj opozitës duke urdhëruar mercenarët e tij të shkelin ligjin. Shiko çfarë qëndrimi ka ai ndaj opozitës. Po pse ka ai këtë qëndrim? Ai e din se budalla nuk është. Ai e din që opozita është shtyllë e demokracisë dhe pa, por ai pavarësisht nga kjo, për shkak të lakmis për të përqendruar çdo pushtet në duar, do të kontrolloj dhe opozitën. Do të kontrolloj dhe opozitën. Po çfarë i duhet kjo? I duhet të vjedh, të vjedh, të vjedh sa më shumë.